Në durës nga dita e dieshme po vijon fushata e vaksinimit anti-Covid për mësuesit e shkollave publike të arsimit nëntëvjeçar dhe atij të mesëm. Protesti ka nisur ditën e martë rreth orës 14, ndërsa në orën 15 ka mbërritur edhe kreu i qeverisë Edi Rama. Vaksinimi po kryhet në ambientet e shkollës së mesme artistike Jan Kukuzeli. Mësuesit e parë të vaksinuar janë shprehur se nuk kanë pasur probleme. Gjithsecili ka mendimet e veta. Unë e kisha në mend që në fillim sapo dilë vaksina e parë e miratuar do ta bënja. Ishte një vendim që e mora sa po mulloj informacione. Me që ne kemi dhe profesionin e tillë, të jetë një heqë ankthi më shumë kjo bërë e vaksinës, këtu e kisha. Sa po e kam kaluar edhe do pres për një fazë të dytë. Për momentin jam shumë okay, nuk e di si do jetë në vazhdim. Ndërko, janë të shumë të ata që nuk kanë pranuar të bëjnë vaksinën anti-Covid AstraZeneca. 14 vende në të gjithë kontinentin i kanë kthyer shpinën gjetjes e Universitetit të Oxfordit për shkak të efekteve anësore duke përfshirë Francën, Italinë, Gjermaninë dhe Spanjën. Nga rreth 1600 mësues të bashkisë Durrës të arsimit parauniversitar publik, 800 prej tyre kanë konfirmuar se do të bëhen pjesë e këtij procesi. Në ditën e parë janë vaksinuar rreth 220 mësues nga shkollat e zonës së Shkozetit, Rashbullit dhe qytetit të Durrësit.